Përshëndetje, jemi këtu me një të ftuar të posaçëm, është një mik i vjetër i Shqipërisë dhe ndoshta i dërguar i parë i Shteteve të Bashkuara që për vendosjes marrëdhënieve diplomatike në vitin e largët 1991. Po që nga ajo kohë Christofer Hill ka pasur një karrierë të shkëlqyer në Departamentin e Shtetit, e cila në fund kulmoi edhe me pozicionin e zëvendës sekretarit të Shtetit dhe i dërguar i posaçëm për bisedimet me Koren e Veriut, një nga temat më delikate edhe sot e kësaj dite që ne flasim. Zoti Hill është në Tiranë, unë kam kënaqësinë ta kem për një intervistë. Mr. Hill, thank you very much. Zoti Hill, shumë faleminderit që jeni në programin tim. Faleminderit ju. Është kënaqësi të jem këtu. Cili është qëllimi i vizitës kësaj herë? U ftova nga kjo organizatë ndërkombëtare që të jem pjesë e kësaj konference mbi paqen dhe sigurinë këtu në Ballkan. Ishte një mundësi për të ardhur dhe jam shumë i lumtur që jam këtu. Sa e ndryshme është Shqipëria që ju shihni sot me Shqipërinë që keni parë mos gaboj në vitin 1991? Po, ishte viti 1991. Nuk mund të gjykoj të gjithë Shqipërinë, por nga ajo që pash në Tiranë, mund t'ju them me bindje, ndryshimet e Tiranës së sotme dhe Tiranës 28 vite më parë. Ka shumë ndryshime. Ju jeni zyrtari i parë që erdhën në Shqipëri pasi ne rivendosëm marrëdhëniet diplomatike, saktë apo jo? Sakt. Isha diplomat i pari caktuar këtu. Kishim disa njerëz të përkohshëm, por unë isha i pari person i caktuar. Cilët ishin ndryshimet? Së pari, ne nuk kishim një ambasadë. Ambasada jonë ishte përdorur nga Italia. Kështu që kishim dy dhoma në Hotel Dajti, dhoma 205 dhe 206. Punuam në Hotel Dajti për gati 3 muaj, deri në tetor 1991, kur ngritëm flamurin amerikan mbi ambasadën tonë dhe filluam punë. Ato ishin kohë të vështira, shumë të vështira. Kishte shumë probleme me energjinë elektrike, ujë. Probleme sigurie? Probleme sigurie. Ishte disi e rrezikshme të ecje në rrugë natën. Sepse nuk ishte drita dhe ndonjëherë kapakët e pusetave vidheshin dhe pa drita mund të bie në grop. Ishte e rrezikshme në fakt. E pastaj, gjëja e parë me cilën ju përballët ishte sigurisht opozita e re. Në fakt, gjëja e parë ishte që me vënien në punë të ambasadës sonë, të ndihmonim Shqipërinë. Shqipëria kishte nevojë për ndihmë kudo. Përfshi ushqime, çdo gjë tjetër. Ne e bëm atë. Padyshim ishin zgjedhjet që u zhvilluan në mars 1992, dhe problemi ishte që të përpiqeshim të qëndronim jashtë saj, dhe jo të sugjeronim kë kishim të parapëlqyer, por që procesi të ecte përpara. Po ishte pak e vështirë, apo jo, sepse ambasadori Ryerson që erdhi u përfshi në zgjedhje, dhe më parë ishte edhe vizita e sekretarit të Shtetit Baker, e cila ishte një ngjarje e madhe, dhe cilën edhe ne sot e cilësojmë akoma një pikë these. Ajo ishte një nga ngjarjet më të jashtëzakonshme që unë kam parë në karrierën time në shërbimin e jashtëm. Ishte pikërisht këtu në sheshin Skënderbej dhe ishin 500.000 njerëz. Ishte e paharrueshme. Por më pas çështja ishte të merreshim me pritshmëritë e shqiptarëve ndaj SBA-s. Dhe jo ata të ishin të zhgënjur, por të ishin realistë se çfarë mund të bëhej. What happened from 92 when the things here changed and the new democratic opposition came in? Çfarë ndodhi nga viti 1992 kur këtu gjërat ndryshuan, kur Partia Demokratike erdhi në pushtet dhe pastaj ju kishit 1 apo 2 vite të tjera që qëndronit këtu. Ne pam një ish kryeminist të shkonte në burg, nga ish Partia Komuniste dhe befas emri i Christofer Hill doli në skenë. Besoj e dini që zoti Nano ju akuzoi që ishit ju direkt i përfshirë në burgosjen e tij. Ju siguroj që unë nuk kam qenë as direkt as indirekt dhe në asnjë formë në burgosjen e tij apo të asnjë tjetri. I kishim duart e zëna duke u marrë me çështje tërësisht diplomatike. Por kur proceset demokratike ecin përpara, kur ka zgjedhjet, ka një konkurrencë të ashpër mes shqiptarëve dhe në ato konkurrencë shumë gjëra mund të thuhen.
Partia Demokratike konsideroi një investim politik amerikan. Cila është e vërteta? Well, I would say the Democratic. Well, it wasn't our investment. In fact, Nuk ishte investimi ynë. Lidershipi i saj nën Sali Berishën i parapriu ardhjes tonë. Më kujtohet që një numër i tyre ishin aty për fshi Berishën. Dhe Baker ishte shumë impresionuar nga kjo opozitë. Por sinqerisht ishte detyra e opozitës që të ftonte shqiptarët dhe në një farë mënyrë ata e bën, duke thënë Amerika është me ne. Ambasadori amerikan ishte pjesë e fushatës në atë kohë, pjesë e mitingjeve politike të opozitës. Nuk jam shumë i sigurt nëse është një qasje drejt ndaj ambasadorit. Ai u përpoj që të qëndronte jashtë saj. Por ndonjëherë ishte e vështirë duke qenë në një takim me politikanë dhe njerëzit i drejtoheshin duke i thënë: "A mund të thoni disa fjalë?" Dhe ai deklaronte që jam shumë i lumtur që jam në Shqipëri mes shqiptarëve. Dhe ajo merrej si miratim politik. Unë ende mbaj mend ambasadorin Ryerson me dy gishtat lartë. Po, e vërtet. Unë gjithmonë jam munduar të mbaj 5 gishtat lartë. Më pas, në kohën kur ne menduam që gjërat po shkonin për mirë, gjërat shkuan keq. Ne pam përplasjen e parë mes asaj çka amerikanët kërkonin nga Shqipëria dhe çfarë qeveria shqiptare bënte. Përse? Përse ishte kjo periudhë problematike mes qeverisë së parë demokratike dhe Shteteve të Bashkuara, veçanërisht pas vitit 95-96? Ajo ishte pas periudhës time këtu. Unë u largova nga Shqipëria për të drejtuar zyrën e Ballkanit në Departamentin e Shtetit. Punova me ambasadorin Holbrooke dhe ne merreshim me Bosnjën shumicën e kohës. Më vonë shkova në Maqedoni në 1996 për të qenë ambasador atje. Dhe gjatë kësaj kohe, mu kërkua që të merresha edhe me çështjen e Kosovës. Mendoj që çështja e Kosovës kishte disa degëzime të mëdha me situatën këtu në Shqipëri. Ishte shumë kohë e vështirë për shqiptarët, sidomos disa nga sanksionet kundër Serbisë. Ku serbët përpiqeshin t'i shmangin ato duke sjell benzinë nëpërmjet vendeve si Shqipëria. Ishte një kohë e vështirë për Shqipërinë. Presidenti Berisha tha më vonë që ai e lejoi vetat të ndodhte pasi në të kundërt njerëzit në Kosovë do të vuanin nga uria. Mendoj që ishte një situatë që i shkaktoi shumë tendosi institucioneve shtetërore. Sepse kur ti ke njerëz që duhet të ndalojnë kontraband, ata duhet ta bëjnë atë. Ishte një kohë shumë e vështirë për Shqipërinë që ta ecte përpara si demokraci. Por mendoj që Shqipëria eci përpara. Duke thënë që situata në Kosovë pati degëzime edhe në Shqipëri, mos po thoni që ajo që ndodhi në Shqipëri mes viteve 1997 1999 kishte të bënte edhe me situatën në Kosovë? Them që kishte të bënte me situatën në Kosovë, sepse ajo që ndodhi ishte ajo që u quajt skema piramidale këtu. Por nëse shihni me kujdes se si funksiononin ato skema piramidale, i jepnin para që ishin këtu për shkak të kontrabandës së naftës, dhe pas arritjes së paqes nuk ishte më nevoja për kontrabandë. Dhe shumë para dolën dhe vendi kaloi në kolaps, duke sjellë që shumë njerëz të humbisnin para. Kjo e parë që e dëgjoj të tillë të thënë nga një zyrtar apo ish zyrtar i lartë i Shteteve të Bashkuara në atë kohë që paratë e kontrabandës ishin në fakt baza e piramidave? Fillimi po. Dhe më pas situata doli nga kontrolli. Po, dhe njerëzit që ishin të fundit që kishin futur para, dolën që ishin humbësit më të mëdhenj. Më pas me sa mbaj mend ju kthyehet në Ballkan sërish si ambasador në Shkup. Isha në Shkup nga 1996 a 1999 dhe gjatë asaj kohe isha edhe negociatori i SBA-s në Kosovë, duke u marrë me Miloševićin, Rugovën, Thaçin dhe të gjithë ata njerëz. Çfarë mbani mend nga ajo kohë? Kohë shumë të vështira, sepse unë përpiqesha të shisja diçka që askush nuk e donte. Po përpiqesha të shisja një marrëveshje autonomie, për të cilën shqiptarët e Kosovës thonin që ishte shumë pak.
Dhe serbët thonin që ishte shumë e vështirë që të shihej diçka që askush nuk donte ta blinte. Çfarë ndryshoi qëndrimin e Shteteve të Bashkuara mbi atë çështje? Çfarë çoi nga një autonomi tek qëndrimi për një pavarësi të plotë? Mendoj se ajo çfarë ndodhi ishte që SBA dhe unë e shpërndam këtë marrëveshje në një vend të quajtur Rambuje. Serbët e refuzuan dhe kosovarët e pranuan. Ata e pranuan propozimin ton. Serbët e refuzuan dhe një luftë nisi mbi të. Në atë pikë kur lufta fillon, është e vështirë të kthehesh pas tek autonomia. Kjo ndodhi edhe me ne, për shkak të situatës që po zhvillohej, për shkak të gjithë krizës, por në atë kohë ishte e qartë që Kosova do të shkonte drejt pavarësisë. Asnjë nga vendet e BE-s nuk e pranoi atë. Madje sërish kemi 5 vende që nuk e pranojnë. Por një gjë ishte që shqiptarët ishin të arsyeshëm, ndërsa serbët nuk ishin, dhe kjo ishte kosto. Gjithashtu mbaj mend, më korrigjoni nëse jam gabim, pamje kur qellohet ambasada amerikane në Shkup, ajo në flak dhe ju në mes tyre. Kur lufta nisi, ne kishim disa vizitorë të paftuar, të cilët u mblodhën përpara ambasadës tonë, disa mira. Dhe i vun zjarrin makinave tona, dogjën disa nga banesat pranë ambasadës. Ata morën shtizën e flamurit tonë, edhesi në skenat e mesjetës, u përpoqën që përmes saj të hynin brenda në derën kryesore të ambasadës. Unë isha aty bashkë me 41 punonjës të ambasadës, amerikan dhe maqedonas, dhe na u deshi të prisnin për ndihmë nga ushtria. Ishte një ditë e gjatë. Ndoshta vetëm në Athinë, për e shtuar lindjen e mesme, unë kam parë skenat ngjashme kundër ambasadave amerikane. Në Kinë ka ndodhur. Por në atë ngjarje ne ishim të gjithë brenda dhe ishim të shqetësuar se nëse do lejonim godinën kryesore të digjej, ne nuk do të kishim më oksigjen për të marrë frym. Ishte një pasdite shumë e gjatë. Më kujton pak a shumë çfarë ndodhi vite më pas në ambasadën kur humbi jetën dhe ambasadori juaj në Libi. Po, e sakt. Por ajo çfarë i thash stafit ishte që ne mund të gjenim mundësinë që të qëndronim. Kështu që i kërkuam qeverisë së Maqedonisë të mbyllte rrugën përpara ambasadës sonë. Shtuam rojet, shtuam marinsat dhe asnjëherë nuk e mbyllëm ambasadën. Ne qëndruam. Ju keni shërbyer në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni. Mendoj që ky është dhe fillimi i kuptuarit që shqiptarët janë miqt tuaj më të afërt në rajon? Kam kaluar shumë kohë në Shqipëri, mos harroni dhe New Yorkun. Dhe tani ju ktheheni, gjërat kanë ndryshuar dhe sot kemi një Maqedoni tjetër ose më saktë një tjetër shtet, kemi Maqedoninë e Veriut. Nuk jam mësuar të them Maqedonia e Veriut, them Maqedonia, por më duhet ta mësoj veten që ka ndryshuar. Besoj që të gjithë vendet, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, fatin e tyre e kanë që të jenë plotësisht të angazhuar në rrugën euroatlantike, janë në NATO, dhe nuk kanë asnjë dyshim që do të jenë edhe në BE. Jeni sigurt për këtë të fundit? Jam i sigurt për të fundit. E di që ka qenë frustruese dhe e vështirë për njerëzit në ditët dhe javët e fundit. Por mendoj që frustrimi dhe irritimi nuk janë një zvendësim i mirë politik. Ajo që mendoj që Shqipëria duhet të bëjë është që të punoj bashkë për të çuar procesin përpara, sepse ju e dini që do të shihet përsëri në 2020-ën. Nuk është një jo finale. Ne e shohim në një mënyrë më skeptike, sepse Franca e sotme nuk është më Franca e djeshme. Dhe Franca e fillim të shekullit 20 ku skenarin më të mirë ata as nuk na kishin konsiderat. Nëse shikoni se në çfarë rrugë po shkon Bashkimi Evropian dhe se çfarë Franca po kalon, janë çaste shumë të vështira për BE-n.
Kjo çështje e Brexit i ka përfshirë të gjithë. Çështja e refugjatëve nga Siria dhe Afrika e Veriut është një problem i madh veçanërisht për Francën. Nuk jam i habitur nga Franca, në kuptimin që ata mendojnë se po shkojmë shumë shpejt, por nuk do ta merrja këtë si një vendim historik. Është diçka që ata janë të mbingarkuar nga këto faktorët e tjerë. Ne kemi parë shumë politikanë evropianë që duan që të përfundojë kjo punë dhe të sjellin Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në Bashkimin Evropian. Ajo do të ndodhë. Dhe çka është më e rëndësishme për shqiptarët është që të mos e kthejnë këtë në një mëri, frustrim apo të mos hanë ushqime franceze. Duhet të kuptojmë që çdo moment do të jetë i favorshëm në këtë proces. Do të presim dhe kombëtarin e futbollit në Francë me 17 nëntor këtu në Tiranë, i cili përkon 75 vjetori i shtërimit të kryeqytetit. Shpresoj ta shfrytëzojmë së paku këtë mundësi për të mundur ata në futboll. Ashtu do thoya dhe unë, ti mundni dhe të mbetet në fushën e futbollit. Për fat e keq gjërat nuk janë në fushën e futbollit këtu në Ballkan. Shohim një rritje të ndjeshme të influencës së Turqisë, të Kinës, edhe Iranit. Por për më shumë, a duhet të shqetësohemi mbi atë që bën Rusia në këtë rajon? A duhet të friksohemi? Should we be scared? Should we be concerned? Jo, nuk mendoj që duhet të friksohemi. Duhet të jeni vigjilentë dhe të shqetësuar, them po. Rusia ka problemet e saj dhe Rusia ka disa probleme demografike. Rusia po vepron duke deklaruar fuqi, çfarë nënkupton që kanë pak vështirësi në rrugën e shkurtër. Çështja është që të kuptojmë çfarë procesesh po udhëhiqen dhe të jemi vigjilentë. Vendi jon mendoj që duhet të bëjë të njëjtën. I think we're pretty lucky to have in this period, which is Jemi me fat në fakt që në këtë periudhë në kohë paqe dhe jo lufte, kemi një të dërguar special të Amerikës në rajon dhe një të dërguar special të presidentit të Shteteve të Bashkuara në një dialog shumë të vështirë mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe nuk do t'isha i shqetësuar për sigurinë, sepse tashmë kemi një bazë amerikane në Kosovë dhe një tjetër ajrore që të ngrihet këtu në Kuçov. Është bazë e NATO-s. Po është bazë e NATO-s, por ne dim, NATO janë Shtetet e Bashkuara, në të kundërt as nuk do të ekzistonte. Është një lajm shumë i mirë. Ju jeni në NATO dhe tani keni një shenjë të NATO-s në ju. Çështjet tona duken të sigurta, por kur vjen tek rajoni, kemi çështën e Kosovës ende të pazgjidhur. A ka një plan B të Shteteve të Bashkuara në këtë rajon? Is there any plan B for the US in this region? We always thought Ne gjithmonë kemi menduar që me përfshirjen që në vitin 91 tuaja në Maqedoni me trupat speciale në veri, përfshirjen në çështjen e Kosovës dhe të qenurit partner strategjik i Shqipërisë, disa prej nesh ne besojnë që Shtetet e Bashkuara kanë një plan B për shqiptarët në çdo rast. We always thought, and still some of us still believe, that there is a plan B that US has for Albanians just in case. Unë nuk di të ketë një plan B. Like a unification Për shembull, bashkimi shqiptar. Unë nuk besoj që SBA mendon ato kushte. Ajo çfarë Amerika ka dashur të bëj, duhet ta bëj dhe besoj që do ta bëj. Është të mbrojë investimet që ne kemi bërë në këto pjesë të Ballkanit. Pjesë e investimit është të bëjmë që shtetet të ndihen të sigurta me fqinjët, kufijt, t'i sjellim brenda sistemit euroatlantik. Procesi po shkon mirë. Unë natyrisht që jam i shqetësuar nga marrëdhëniet Kosovë-Serbi. E dinim që ashtu do ishte. Askush që në vitin 1999 nuk ka thënë që gjithçka do të jetë mirë. Do të ketë probleme të vazhdueshme. Do të isha pak i kujdesshëm për sa i përket ndryshimeve të kufijve. E di që ka pasur disa interesa për të ndryshuar kufijt. Është një vendim shumë i madh dhe njerëzit duhet të mendojnë mirë. Por nëse shihni botën tani dhe shihni problemet në Siri, në lindjen e mesme, unë nuk e përfshi Ballkanin në atë kategori. Still, when it comes to the border changing possibility, which has Përsëri kur flitet për ndryshimin e mundshëm të kufijve, jo vetëm është diskutuar, por dhe është konfirmuar në nivele të larta. in the highest levels. So I had in my show Kam patur në programin tim presidentin e Kosovës, zotin Thaçi, i cili foli hapur për këtë. Spoke openly about it.
E foli për 2-3 komuna në Kosovë që kanë shumicë serbe dhe ku autoriteti i Kosovës është i vogël, gati inekzistent. Dhe një vit më pas pam që gjërat ndryshuan. Tani ne nuk e dim me siguri se çfarë Shtetet e Bashkuara mendojnë për këtë çështje, por me siguri dim që kemi një të dërguar special, ambasadorin Grenell, i cili është i angazhuar direkt në këtë çështje. E dim që Shtetet e Bashkuara duan shumë që kjo çështje të zgjidhet sa më shpejt që të jetë e mundur, por nuk i kemi të qarta opsionet. Well, if someone asked my advice on this, Nëse dikush do të më kërkonte këshillën për këtë çështje, unë do t'i thoja, ndryshimi i kufimeve së pari janë të pranueshme bazuar në aktin final të Helsingit të 1975-s. Por njerëzit duhet të kuptojnë që ndryshimi i kufimeve është një vendim i madh, është një vendim shumë i rëndësishëm dhe nuk mund ta bëni atë vetëm mes politikanëve. Ju mund të keni një politikan që të dalë me hartë dhe të vendosë vijën e të thotë këtu e duam kufirin. Kjo është diçka që duhet të pranohet nga njerëzit, sepse ndryshimi i kufimeve ka qenë shkaku i shumë konflikteve në botë. Duhet të jenë shumë të kujdesshëm dhe duhet të pranohet nga të gjithë. Le të shohim çfarë zoti Granell do të propozojë. Do të shohim çfarë qytetarët e Kosovës do të duan, çfarë serbët të duan. Por unë do të isha shumë i kujdesshëm mbi këto gjëra. Sigurisht nëse ka dhe një vjet mike të kufirit, sepse mund të hap çështje të tjera për shembull në Bosnjë. Po, mund të hap çështje të tjera. Këto janë çështje të vështira. Janë bërë më parë me sukses, por disa të tjera kanë rezultuar tërësisht të pasuksesshme. Duhet të tregohen shumë të kujdesshëm dhe shpresoj që ambasadori Granell ta kuptojë këtë. Si ju e tha zoti Hill, sot kemi 2 të dërguar special për Ballkanin, një nga departamenti i shtetit e tjetri direkt nga presidenti. A ka një dallim në këtë çështje dhe qëndrim mes departamentit të shtetit dhe presidentit? Mendoj që duhet të pyesni ata për këtë gjë. Është pak e pazakont që të shkohet nga 0 të dërguar special në 2 të dërguar special. Nuk jam i sigurt se si kjo funksionon. Di që zoti Palmer tashmë ka detyra për Ballkanin Perëndimor, por nuk jam i sigurt pse na duhen 2 dhe jam i sigurt që duhet të sqarohet kjo gjë. A është kjo një shenjë një situate kaotike amerikane lidhur me politikën e saj të jashtme në rajon? Nuk do të thoja që është një shenjë konfuzioni, por mendoj që njerëzit janë konfuz mbi të dhe do të ishte e nevojshme një shpjegim më i mirë. A ka një ndryshim në politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara në 3 vitet e fundit, që në momentin që zoti Trump u bë president? Nuk mendoj që ka ndonjë ndryshim lidhur me Ballkanin, por ndryshimi i madh është që presidenti do që të largojë trupat tanë nga ato që i quajnë luftrat e përhershme. Përfshi Afganistanin dhe Sirinë. Dhe kjo ka qenë një çështje e madhe në Amerikë. Presidenti sigurisht është sulmuar në shumë drejtime, përfshi edhe çështjen e shkarkimit të tij. Por nuk besoj që Ballkani është në atë kategori dhe ju nuk do të doni të ishit në atë kategori. Padyshim që nuk duam të jemi aty. Ndërkohë ju keni mbuluar dhe çështje të tjera si ajo e Koresë së Veriut. Ju keni qenë i dërguari special në bizedimin në Pjönjanin dhe pastaj ju keni një president amerikan që është takuar 2 herë me liderin Kim Jong-un. Si e shihni këtë? Ndryshim i madh. Unë isha përpjekur që ta shtyja presidentin Bush që t'i dërgonte një letër Kimit dhe përgjigjja e tij ishte jo. Nuk do t'i çoj një letër. Unë kisha një situatë ndryshme. Presidenti Trump doli dhe tha: "Unë mund të flas me të dhe mund të jem vetë negociatori për çështje të bërthamore." Mendoj që dëshmon vështirësi. E qartë që Korea e Veriut nuk bëri lëshime nga ato që presidenti kishte në mendje. Sinqerisht jam pak i shqetësuar se ku kjo do të shkojë. Çdo herë që presidenti takohet me dikë nga Korea e Veriut, është një lajm i mirë për Korenë e Veriut, por nuk jam i sigurt çfarë lajmi është për ne. Është një shqetësim edhe për ne, sepse ne ndjekim politikën e Shteteve të Bashkuara dhe çdo gjë që ndodh atje është lajm i madh për këto. Ju e dini se ne thuajse konsiderohemi si një shtet shtesë i Shteteve të Bashkuara. Ne jemi pak të shqetësuar mbi atë se çfarë po ndodh në Washington sot. Është një çështje e madhe apo Koha do ta tregojë, por kjo çështje e shkarkimit është një çështje e madhe dhe flet për abuzimet e presidentit me detyrën. Nëse ndiqni zhvillimet në Washington, do t'ju thoja të ndiqni me shumë vëmendje.
A presni ju që president Trump të shkarkojë? Well, remember there are two steps to the process, impeachment and conviction. Janë dy etapa, akuza dhe bindja. Dhe shumë njerëz që kanë numëruar votat janë të bindur që do të ketë një akuzë të ngritur. Por nuk është e qartë. Përfshirë edhe Senatin? Nuk është e qartë sepse duhen 66 senator, 2/3 e Senatit për ta miratuar, dhe tani republikanët kanë 54 senator. Asnjë nuk ka dalë për ta mbështetur akuzën. Kështu që do të jetë një proces i vështirë për demokratët për të arritur me sukses. Thënë kjo, shumë gjëra ndodhin çdo ditë. Coming back to Albania, as you said, Të kthehemi tek Shqipëria. Siç ju thatë, kur ju pyeta për burgosin e Fatostanos dhe ju e mohuat që të ketë një të vërtetë në të. Coming back to Albania, then we had Ndërkohë ne kemi ende në proces pjesën e fundit të reformës në drejtësi, e cila është mbështetur fort nga Bashkimi Evropian, por më së pari nga Shtetet e Bashkuara. EU, but of course firstly by the United States. And I remember one story that Po, më kujtohet një histori që një nga miqtë e juaj të ngushtë në atë kohë zoti Selami më tha që ju ishit habitur kur pat në gjyqin e Fatostanos një pjesë të stafit të tij. Nuk e mbaj mend këtë bisedë. Në fakt kjo tregon që ne ndryshuam gjyqtarët pas vitit 92, por i zëvendësuam me njerëz të papërshtatshëm dhe shkalla e padrejtësisë dhe korrupsionit në sistemin e drejtësisë edhe për këtë arsye sot është e lartë. Tani kemi procesin e vettingut ku shumë gjyqtarë dhe prokurorë janë nxjerrë nga sistemi për shkak të akuzave të provuara për korrupsion. Dhe ne jemi sërish mbrapsht në vitin 1992 me pritshmëri të mëdha që tani ky sistem i ri i drejtësisë do të sjellë drejtësi në vend. Shtetet e Bashkuara na kanë thënë të paktën kështu. A duhet t'ju besojmë sërish? Reforma e sistemit të drejtësisë është një punë me kohë të plotë. Është një proces shumë i vështirë. Një numër vendesh e kanë bërë, por ka edhe vende të tjera që e kanë të përfshirë politikën. Nuk mund të them se çfarë po ndodh këtu, por është shumë e vështirë ta bësh dhe të sigurohesh që të gjithë ta pranojnë. Sepse ka shumë humbës në këtë lojë, po aq sa fitues. Është një gjë e domosdoshme për të bërë dhe është e rëndësishme që të vendoset ndarja e pushteteve. Duke lejuar drejtësinë që të kenë lirinë e tyre dhe jo të ndikohen nga politika. Dhe ky është një nga proceset më të vështira për një demokraci. Unë dua të përgëzoj Shqipërinë për këtë që po bën. Nuk do shtoj asgjë për ta kritikuar atë. We actually had from the State Department at least 3 cases. Ne kemi patur nga Departamenti i Shtetit 3 raste të deklarimit të personave non grata në Amerikë, pasi sipas saj dhe asaj që është deklaruar, janë të përfshirë në raste të larta korrupsioni. Mendoni që kjo ndihmon në vendosjen e një sistemi të lirë dhe të ndershëm drejtësie? That helps on establishing a free and fair justice system. Unë nuk mund të flas për ato raste, nuk i njoh ato çështje. Ajo që besoj është që korrupsioni dhe problemet të lidhura me të kanë të bëjnë me institucionet. Më tregoni institucionet të dobta, ju tregoj korrupsionin. Ajo që mund të them është që Shqipëria është duke kaluar përmes kësaj. Shumë vende po kalojnë. Është një nga ato çështjet e vështira për të mbrojtur demokracinë. A keni takuar ndonjë nga politikanët që kanë qenë këtu gjatë viteve 90? Nuk kam takuar, por jam i sigurt që do të takoj. Cilet nuk do të donit të mos e takonit? Nuk e di, disa do doja t'i takoja vetëm për kortezi, disa për të parë se çfarë po bëjnë tani. Fatosnano për shembull? Nuk e di nëse është këtu, do ishte bukur. That was a nice joke at the end. Një shaka e bukur në fund sepse ndonjëherë dhe ne nuk e dim nëse zoti Nano është apo jo realisht në Shqipëri. Mr. Hill, I thank you very much. It was a real pleasure. Zoti Hill, shumë faleminderit, ishte një kënaqësi. Ka shumë çështje për cilat do duhet flisnim, por koha fluturon. Ju uroj gjithë të mira dhe ju falenderoj për gjithçka keni bërë për këtë vend dhe për shqiptarët. Faleminderit. Faleminderit shumë. Thank you.